Pitja ishte shumë e bukur, i falenderoj të fos që kanë ardhur ka shumë dhe kanë bërë ka shumë zhurmë. Ishte një atmosferë fantastike. Edhe për ne ishte shumë emocionuar kur e pam stadiumin për herë të parë dje bosh sot i plot. Që një gjë shumë e bukur, po nuk arritëm të japim ndaj gjë të mirë në deputimin në këtë stadium. Besum gjithë që sot në mbështetjen e gjithëtyre tifozëve, në stadiumin e ri, mendoj që sot mund të jetë dita jonë. Por një kundërshtar si Franca na bëni vështirë, domethënë thjesht pa mujtë do të merrnim atë rezultat që donim, por që çojmë përpara, i falenderojmë gjithë. Po normal, kundërshtari është shumë i fortë, ata janë kampionët e botës, domethënë kanë normë nivelin e tyre maksimum dhe normal se është e vështirë me fitu kundër Francës. Po ishte një emocion shumë i mirë, pak a shumë edhe në akutitat stadiumet e Francës, kur ishim Francë. Edhe tifozët tanë dinë bëjnë atmosferë jashtëzakonisht mirë dhe mirë po se i përket ndeshës, se kishim një kundërshtar shumë fort dhe mendoj që në minutat e parë fillum shumë mirë deri sa atë pranum atë golën e parë pasaj si kur në oprejnë këmë dhe kishim vështërsi me vazhdu lojnë. Ishte shumë rëndësishme për ne dhe përfundonim të parët në grupë. Shqipëria kishte një ekip të mirë dhe nuk ishte e lehtë të fitonim. Ishte një ndeshje e rëndësishme për ne pasi dëshironim të bënim mirë dhe të përfundonim si të parët në grup. Ja arritëm të bënim këtë dhe jemi të kënaqur. Mund të them se ishte një ndeshje e vështirë pasi Shqipëria luajti për herë të parë në këtë stadium dhe atmosfera ishte në mbështetje të tyre.